Mirë dita, në fakt, tavne, mirë se erdhe në studio. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën, më mundsi. Kur ju them kështu shikuesve, mirë mëngjesin, 10:30, po më duket vetja se gjumosha, se shikom flajt deri ka ora 9:30, se sa u qova erdha në emision. Ka disa prej tyre që sigurisht se kanë mëngjes. Po, e vërtetë, shumë prej tyre kanë mëngjes, domos ata që ndodhen në këtë kohë në shtëpi, më merr mendja që tash janë zgjuar prej gjumit dhe po na shohin, në fakt po marrin dhe shumë informacione, do të flasim për ansamblin Prishtina Brass që ka shumë aktivitete gjatë këtyre ditëve dhe e keni përmbyllë ndoshta fakt e keni përmbyllë, s'po më thua një muaj, po një periudhë të gjatë kohore prej që mi hap me shumë aktivitete, prej që mi kthy nga pandemia. Po mas pari, le të informojmë shikuesit se kush është Prishtina Brass. Atëherë, fillimisht, du mi ju falenderu juve si Klan Kosova, për shkak se Klan Kosovën si televizion, emision në mëngjesit deri ora pas dite, që të kemi pas bashkëpunëtorë dhe i konsiderojmë si bashkëpunëtorë të rëndësishëm gjatë krejt këtij rrugëtimi të Prishtina Brass, e cila vitin arshëm e, do të thonë, vitin arshëm bëhet një dekadë për se funksionojmë si ansambël. Edhe Klan Kosovën e kemi pas si bashkëpunëtor të rëndësishëm, për shkak se në vazhdimësi e ka promovu punën tonë që e kemi bërë për krejt këto 10 vite. Për 10 vite që funksionojmë, vitin arshëm që bëhen 10 vite më saktë, kemi pas shumë aktivitete, shumë koncerte dhe themi, këj vetëm thonë kulmon me aktivitete, për shkak që kemi numër, kemi pas dhe kemi numër të konsiderueshëm të koncerteve. Koncerti i radhës që vlen të cekët është me datë masakt këtë të shtunë, edhe është në kuadrë të aktivitetit akull në verë të organizuar nga Komuna e Prishtinës, dhe do t'jemi në sheshin Zarë Paraziti, aty ku do t'jetë një skenë gjigante që e ka, du më thonë, e ka bua Komuna e Prishtinës, dhe me fillim në ora 18, du më thonë, do t'a realizum një koncert. Në këtë koncert do të prezentohemi përveç antarëve të rregull të Prishtina Brass që do t'i përmend emra tash, përveç mi është edhe që luaj trumpet, është edhe Ardit Pira që luaj trumpet, Bledar Bujupi korno, Betim Krasniqi trombon dhe Emeriton Ferratin në tub. Ndërsa për këtë koncert dhe koncertin vazhdim do të kemi, ashtu si që kemi pasur deri tash, bashkëpunëtorë të ndryshëm, për koncertin e datës, do më thonë, 17, që është ditë e shtunë, po, data 17, do të kemi knasin të luem bashkë me perkusionistin e njohur Enes Beo, që është edhe kolegi juaj, dhe mezzosopranon Fjolla Krasniqi. Shumë mirë. Vazhdimisht keni edhe bashkëpunëtor tjerë, sepse i pashë në disa vende që keni udhëtu, sikur si në Shkup dhe pashtu në disa vende të Shqipërisë, keni pas edhe të ftuar të tjerë që janë bashku. Qysh është me bashkëpunu me të tjerët, me ata që nuk janë thjesht pjesëtar të ansamblit, por dikush bashkëpunëtor? Ajo faktikisht e pasuron nimi kuintet standard. Ansambli është kuintet standard, por varësisht prej programit që luajmë, do të thonë prej koncerteve ne bashkëpunojmë edhe me instrumentist, po edhe solo këngëtar të ndryshëm. Gjithmonë, do të thonë, është një farë rifreskimi kur kemi bashkëpunëtor dhe instrumente të ndryshme dhe atë e bëjmë në vazhdimsi, do të thonë. I përmendet koncertet e kaluara, i përmendet koncertet e kaluara që kemi pas gjatë muajit maj me dhe në maj në kuadrë të Albanian Brass Festival, atje kemi qenë si ansambli Filharmonisë Kosovës, dhe kë ansambl i një, dhe më thonë, me këta instrumentist, funksionon edhe në kuadrë të Filharmonisë Kosovës, si ansambli Tungjit Filharmonisë Kosovës, dhe me ansamblin e Tungjit Filharmonisë Kosovës, jemi prezentu në Shqipëri, dhe më thonë, në festival në Albanian Brass, me dy koncerte, me koncert në Berat dhe koncert në Shkodër, dhe kemi kalu shumë mirë atje. Janë dy vende shumë të bukura dhe ma mërmendja njën edhe për kulturë. Po, edhe publiku ka qenë fantastik, jënë koncertët ju ndjekë prej numrit konsiderushën publikut dhe kemi kalu shumë mirë, dhe më thonë me një program shumë të mirë dhe gjithë shka ka qenë e organizume shumë mirë. Ka qenë ndër koncertët e para, besoj pas pandemis, nuk ma mërmendja që ndër të parat. Është interesant të cikët që
në pandemi fillimisht kemi pas zgjidhjet masat rigoroze, kemi pas bllokime total, ndërsa me lehtësimin e masave, me këtë ansambël edhe në bashkëpunim me komunën e Prishtinës kemi pas disa aktivitete spontane në sheshet e Prishtinës dhe kanë qenë masat kur fillun mu, do të thënë kur fillun me liru pak masat për 28 nëntor, për shembull, kemi pas koncerte, disa koncerte më herët, me numër më të vogël publikut edhe me masa që kanë qenë fuqi me maska e kështu, po i kemi pas disa koncerte dhe kemi kalu shumë mirë për kundër faktit që ka qenë pandemi, po njerëz kanë qenë themi të unt, të më thonë, për, edhe për aktivitetet të tila, dhe jemi mundu sa do pak, të më thonë, me zbut atë bëshlëkun që la pandemia dhe kjo ka orë me bashkëpunim me komunën e Prishtinës, të cilët i falenderojmë shumë. Një bashkëpunim shumë i mirë mes komunës dhe juve, apo jo? Sepse po e shoh që vazhdimisht gjitha aktivitetet e komunës së Prishtinës besoj edhe juajnë një vlerë për kryeqytetin. Po nemi shumë të lumtur, domethënë që nga fillimi i funksionimit të ansamblit kemi pasur një mbështetje institucionale nga Komuna e Prishtinës dhe Ministria e Kulturës. Sidomos me Komunën e Prishtinës kemi pas bashkëpunim të jashtëzakonshëm që nga fillimi, domethënë për rreth 10 vite dhe ai bashkëpunim veç është rritur për çdo vit dhe kulmon me këtë domethënë këtë vit ku dhe jemi domethënë kuadër të akull në verë, kemi çdo të shtunë nga një koncert. Shumë mirë. Çdo aktivitet që zgjohet një muaj, domethënë çdo të shtunë kemi nga një koncert me Prishtinë Abraz. Po çfarë do të performohet? Besoj që keni bërë ndonjë si me quajt plan, program? Po jo program. Po, ne për shembull shtunën çfarë do të kemi? Ne dhe më thoni, mundohemi t'i kushtojmë rëndësi shumë të madhe programit, edhe në varësisht ku prezentohemi. Këto prezentimet, koncertet që janë open air, që janë në ambient të hapur, kërkojnë një program pak më ndryshe, që është pak më i afërt me qytetarët, me masën, themi ashtu, dhe kemi një program pak më të lehtë në kuptimin e asaj. Për shembull, kur prezentohemi në sallat ndryshme, do të thonë kemi program, themi, më artistik në kuptimin, edhe këto janë programe artistike, gjitha që kemi për zgjedh, mirë po janë pak më të afërt me, do të thonë, themi, me veçën e publikut në përgjithësi. Dhe besoj që ata që kanë me pas rastin e dëgju, kanë mundohet kënaqë me programin që kemi për zgjedh për gjitha këto koncerte. Do të ketë, do të thonë, se cili koncert do të ketë ndryshime të vogla, qoftë në bashkëpunëtor, qoftë, do të thonë, program, po, do të thonë, i ftojmë gjithë, do të thonë, të vinë të na ndjekin, pse jo edhe gjithë aktivitetin akum verë që besoj do të jetë një të jep freski Prishtinës. Definitivisht shumë, sidomos pas pandemisë, tash që është koha dhe bashkëdhëtorëve që vinë në vend, është periudha kohore që edhe na kemi qef të gjithë me dal, me zgjat pak kështu ditën tonë, edhe me vendos me u marr me shumë qefet tona, sidomos pas pandemisë që na kanë mungu shumë. Do thotë çdo të shtunë nga ora 18 do të jeni. Çdo shtunë nga ora 18 jemi, domethënë me ansamblin Prishtina Braz, me Mirë, vitin e arshëm është dhe dekada e parë e juja, Prishtina Braz, e këti ansambli. A keni vendosë, a keni bondo një plan, zë qysh keni me festu? E kemi mendu, po të më thanë, tash fillojmë edhe konkretisht, të më thanë, me bo planin, me bo një koncert, sigurisht, që edhe në aspektin e programit dhe në aspektin e përgjithshëm, të më thanë, që përmbledh gjithë këtë dekadën e funksionimit tonë. Dhe gjatë vitit tashëm besoj që do të kemi një organizim edhe më të madh se sa këto tjera që kemi pasur deri tash. Ma mirëmendja sepse duhet me shënu patjetër këtë dekadë dhe besoj që do të keni shumë organizime të ndryshme. Po shpresoj që është ende herët me i shpalos. Është ende herët, besoj, por fakti që tash jemi në, do të thënë, një vit para, do të thënë përmbledhjes së dekadës kemi shumë aktivitete. Shpresoj edhe besoj shumë që në dekadë, do të thonë në vitin e ardhshëm kemi pas edhe më shumë aktivitete dhe do të jemi prezant skin edhe më shumë se sa që kemi qenë deri tash. Edhe pse deri tash kemi qenë mjaft shumë në skin, do të thonë edhe themi Prishtina Braz është bërë pjesë e rëndësishme e skenës muzikore në vend. Edhe kjo kohë e pandemisë nuk ju ka pamundsu me mbajt koncerte, besoj që keni gjetë alternativa, po flasim ndoshta jo për tash, sepse veç që jemi liru gradualisht, por në atë kohën kur kemi qenë totalisht bllokuar, çka keni bërë? Kur kemi qenë totalisht bllokuar fillimisht, kemi qenë gjithë në shok, do të thonë, kuptimin asaj se kemi ditë çka po ndodh dhe kështu, po për fat edhe në atë kohë, do të thonë, edhe në ato rrethona që kanë qenë jashtëzakonisht shumë vështira, kuptimin e funksionimit se
ne, do të thon për me realizu një koncert duhet ndihem do të thon për disa ditë për me bë varësisht për programin që lëmë për me bë prova bashk. Edhe ajo na ka ajo situatë na ka pas shtisur shumë, por edhe atëherë kemi pas gjetë, domethënë mundësi qysh, domethënë me qenë aktiv, edhe patim fillu me disa video, domethënë që i bëshëm i realizoj shumë se cilin shpej të vetë, edhe masi i bashkojshim edhe kemi qenë aktiv edhe atëherë me përgjithësi me kolegët e tu gjithashtu në vendin tonë dhe kemi bërë disa video që janë nëpër rrjetet sociale, nëpër YouTube dhe kanë qarkulluar edhe në media. Fakt ka qenë shumë periudhë mirë kohore për juve që s'keni punu se na kemi punu. Sepse ma më në mendja që keni zbulu dhe shumë pjesë tjera, që shumë mundet me funksionu në këtë rast, keni realizu video, pastaj i keni bërë zbashku, i keni lansu gjithandej, keni gjetë alternativat shumë ta dhe ma më në mendja që shumë kemi shumë njerëz që kanë fillu edhe një profesion të ri, në fakt, gjatë kohës pandemisë kanë zbulu diçka të re të vetja atyre. Shumë e vërtet, dhe më thonë, në krejt atë situatë keqë të themi ashtu, kemi pa edhe diçka të mirë që është shpërfaqë, dhe më thonë, talenti i jashtë zakonshëm edhe kreativiteti i artistëve përgjithësi, do të thënë në vendin tonë. Kemi pa video të jashtëzakonshme që realizuan kushte shtëpisë me telefona dhe kështu do të thënë edhe është bë art, do të thënë edhe në atë kohë shumë vështirë, që disa edhe kanë mbetë shumë material, do të thënë që shohim edhe nëpër media sociale edhe gjithkund, do të thënë që tregon do të thënë kreativitetin edhe talentin e jashtëzakonshëm të trive tonë. Po sa kemi talent në Kosovë sa i përket fushës juaj? Pa të ri që vinë dhe kërkojnë këshilla nga ju ose... Ne përgjithsi, dhe më thonë, kemi talent shumë. Ne punojmë edhe në institucione arsimore, edhe shojmë, dhe më thonë, jemi direkt të inkuadrumë, dhe më thonë, në arsim dhe shojmë, kemi, dhe më thonë, talent jashtëzakonshëm. Edhe në vazhdimësi, dhe më thonë, por këto instrumente tona, kur kemi uarë para 10 viteve në vërëmisione, kemi folë, dhe më thonë, qysh këto instrumente janë deficitare, se vërtit kanë mungu, kanë mungu vëve në tonë, dhe është, dhe më thonë, një dekadë gjysë që kanë fillu më zhvillu në kuptimin, se maherë nuk ka pas instrumente tona, instrumente të tunë, që në përgjithësi është deshë mi importu. E kemi dikur instrumente në tëndë, kuna kam betë? Po, e kemi pak ljarë këri. E kemi pak ljarë, okej. Po, edhe është deshë mi importu, dhe më thonë, prej Shqipërisë, prej Majzonisë, dërsa tash nuk kemi nevojë se këto vitet e fundit janë zhvillu, dhe kjo të regon që përveç që kemi talent edhe është punu në këtë vend, dhe më thonë edhe kemi instrumentist mjaft tash, dhe më thonë që i mbulojnë nevojat për ansamblet orkestra që i kemi, dërsa ajo nevoja permanente ekziston përveç për mi mbulu, dhe më thonë nevojat e institucionet që kanë nevoj, dhe më thonë tash edhe ngritin, edhe ma të madhe kualitative të instrumentisme. Po, institucionet që farë bëjnë në këtë drejtën, besoj që ka dekë ndryshme të fakultetetve dhe ndryshme? Po, në fakultet, fakulteti, të më thonë, fakulteti muzikë, fakulteti artëve, dekë e muzikës e ka drejtime, për shumë të instrumente, ka drejtime të instrumenteve përkatëse dhe ka student. Ta që edhe në, për që dy vite, dikon është hapë edhe në pejtë, më thonë, është trumpeta, dega e trumpetës atje, po ka, dhe më thënë, në shkollat të mesme egzistojnë, në shumicën në shkollat të mesme egzistojnë degë, dhe më thënë, për këto instrumente, dhe ka, mësim dhe në që e japin, dhe tash jemi ma mirë në këtë drejte. Po, sa ka qenë e fështirë për juve në atë ko, kur kini qenë student dhe në zënës? Për mu personalisht edhe për kolegë që janë bashkëmoshatarë të mi, që atëherë kemi qenë shumë apak, dhe më thonë, ka qenë një jashtëzakonisht shumë e pështirë, për shkak se ne, dhe më thonë, s'kemi pas mundësi të shkollimit në vend, dhe u dosht me udhëtu gjithë kohës. Unë për një vitë këmë udhëtu për Tirana, atër kërë s'ka egzistu autostrada, ka qenë rruga. Jo. Një vitë, mas një 5 vite këmë udhëtu, regulisht, dhe më thonë, në Shkop. Oke, është shku prapë. Po, përfatash. Ma ofër, ndoshta nuk ka qenë rruga fantastike, po në krahase me rrugën e Shqipërisë. Në krejt atë të fshirësi, në fakt, unë edhe këmë pasë fatë se këmë punu, dhe më thonë, këmë punu me profesor shumë të mirë, edhe, dhe më thonë, ne kemi marë eksperiencën, temi pri Prishtinës dhe pri Shkupit, po dhe në vazhdimësi, ne kemi pasë bashkëpunime ndryshme
me profesorë ndërkombëtar, me instrumentistë ndërkombëtar që vazhdojmë ta kemi. Ne kemi tash, përveç që kemi ansamblin Prishtina Brass, kemi një orkestër pak më të madh, Kosova Brass. Kosova Brass orkestra me të cilën do të mbajmë një koncert me datën 31 në ora 8. Edhe kjo sigurisht do të promovohet edhe më shumë pak, se është orkestër pak më e madh. Do të thonë për këto që para 10 vite nuk është bëu fjalë, do të thonë. Tash i kemi, do të thonë, edhe i kemi si mundësi të mira për me, do të thonë, me dhënë programe ndryshme para publikut. Shumë mirë, Avne, më vjen shumë mirë për këtë rrugtimin e juaj, 10 vjet. Para 10 vjetëve ka qenë krejt ndryshe, ndoshta shumë e vështirë, tashmë jeni ata ju dhe ansambli juaj që keni bënë një diferencë dhe keni arritur që me fut në kulturën tonë, më pëlqyr shumë dhe kështu që çdo të shtunë kushdo që e pëlqen mundeni me gjetë në sheshin e Prishtinës në tek aktivitetet e realizuara nga komuna në Akull në Verë. Keni mëna e ftofa. Avni shumë suksese dhe shpesoj që do të takomi për sërihirave të tjera me kaq shumë punë, kaq shumë koncerte dhe mos u ndani asnjëherë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve, përshëndes. Faleminderit. Ndërkohë mundemi me